Hello të gjithëve dhe mirë se keni ardhur në Next. Takohemi si çdo ditë ora 15:30 ju gjen në shoqërinë e Next me shumë informacione interesante e nga ana tjetër me plot e plot rubrika të bukura. Por kur e them këtë, patjetër që nuk mungojnë as informacionet e as rubrikat, sepse në të dyja rastet ne kemi të veçantat tona. Në intervistat përkatëse të cilat sillim të rinj të talentuar që kanë diçka për treguar nga ana tjetër për të bërë edhe sfida bashkë, e në anën tjetër patjetër që nuk mund të lëm pa përmendur edhe detajet të cilat vijnë nga informacionet të ndryshme që ne i sjellim ditë pas dite. Edhe sot do ta nisim këtë puntat me diçka shumë interesante për të folur për vendet inteligjente. Janë 10 vende ose edhe më shumë apo edhe më pak që rëndi ka, po në këto vende kemi diçka shumë të mirë sepse në gjitha këto vende gjenden njerëzit më inteligjent të gjithë botës. Edhe është shumë interesante të kuptosh që këto vende, këto lokacione kanë këto persona të cilat sipas studimeve kanë rezultuar që të jenë shumë inteligjent. Do të flasim tani bashkë më në detaj. World Population Review ka bashkuar një listë të kombëve më të mira në botë, sipas të cilës vendet juglindore të botës renditen në krye. Një studim i vitit 2019, i titulluar Inteligjenca e Kombëve, bashkëpunëtori David Becker mati mesataren e IQ-së së qytetarëve me 132 kombe dhe llogaritën e rezultateve të vlerësuara për 71 të tjera. Por çfarë na bën ne realisht të qenurit gjeni, të qenurit shumë i zgjuar? Është në fakt një çështje që sjell vend për diskutim, sepse patjetër që nuk ka një ndarje të caktuar midis kush është një gjeni, kush është një njeri shumë i zgjuar apo inteligjent, e nga ana tjetër për të shpallur këto vende botërore si vendet që kanë më së shumti inteligjencë të lartë, me IQ të cilat është matur me koeficient të ndryshëm, patjetër që vlen për të diskutuar edhe kjo pjesë, sepse ka shumë polemika sa i përket këtij diskutimi, polemika të cilat sjellin një faktor rëndësishëm. Çfarë bën një vend të jetë më inteligjent në botë? Cila është IQ-ja e që duhet patjetër të kemi secili prej nesh për të konsideruar një nga vendet më të zgjuara? Dhe nëse po flasni për Shqipërinë, nuk është lista, nuk është pjesë e listës. Sipas listës, shumica e njerëzve në mbar botën, rreth 68%, ka një koeficient inteligjence që shkon mes 85 dhe 115. Ndërsa pakica e vogël, që arrin të ketë IQ 140 ose më lart, konsiderohen gjeni. Japonia, me një IQ mesatare për 106.49, është vendi që kryeson listën World Population Review, ndjekur nga Tajvani, 106.57, Singapore, 105.89, Hong Kongu, 105.37 dhe Kina, 104.10. E nëse po pyesni veten sa i përket Evropës, patjetër që ka pasur shtete të cilat renditen pjesë e kësaj liste. Gjermania, Franca apo nga ana tjetër edhe Holanda janë disa prej vendeve që konsiderohen të jenë vendet më inteligjente të Evropës. Por një listë me vendet më inteligjente sa i përket edhe Evropës vjen menjëherë me informacione që ne do t'ju transmetojmë për ju. Me sa duket edhe Evropa në një konkurrencë të jashtëzakonshme sa i përket vendeve të juglindjes, mund të ketë këtë konkurrencën e madhe, por patjetër që nuk mungojnë as vendet inteligjente të Evropës në këtë listë të gjatë. Kombet evropiane që kanë arritur të përfshihen në 10-ën e parë janë Bielorusia me IQ 101.60, Finlanda me IQ 101.20, Liechtenstein 101.07, por edhe Holanda dhe Gjermania me një IQ mesatare prej 100.74. Përsa i përket kësaj liste, ka pasur diskutime të jashtëzakonshme dhe mbi të gjitha ka pasur edhe polemika sa i përket një fakti shumë të rëndësishëm, nëse këto studime sa i përket IQ-së së një personi janë të vërteta. Debatet dhe polemikat nuk kanë munguar, as kundërshtimet. Nga ana tjetër mund të themi se ka një çështje të rëndësishme pse duhet të jenë këto polemika apo debate, sepse shumë vende nuk pranojnë fakti që nuk janë pjesë e kësaj liste, por nga ana tjetër kanë edhe një argument shumë të saktë. Kur janë bërë këto studime dhe se si janë bërë këto studime, nëse janë të vërteta, nëse janë reale, nëse janë të mirë konstatuara apo nëse ka vend për kritik. Gjithmonë ka vend për kritik në çdo lloj çështje dhe jo vetëm në këtë ku ne duhet të masim inteligjencën e personave të cilët janë studiuar në vende të ndryshme të botës, ashtu sikundër nuk mund të mungoj asnjëherë kjo pjesë. Megjithatë, ne do t'ju asjarojmë sërish këtë në detaj. Studimet Elin, edhe pse ndoshta janë studimet më gjithë përfshirëse që janë kryer ndonjëherë në këtë fushë, ato shpesh ndezin debate dhe diskutime goxha të mëdha. Disa kritikues kundërshtojnë metodat që përdor Lin për të llogaritur vlerësimet dhe të dhënat e forta nuk janë të disponueshme, thot World Population Review. Të tjerët akuzojnë Lin se përdor të dhënat e tij për të mbështetur teoritë shkencërisht të pasakta që promovojnë besimet supremaciste të bardhëve.
Por në këtë moment, ne përveç listës së vendeve me më shumë inteligjencë, do të flasim edhe për diçka shumë të rëndësishme. Të qenurit inteligjent ka edhe anët e tij negative apo të këqija. Nëse po mendoni tani se për çfarë kam fjalën, na ndihni sepse do t'ju tregojmë me detaje. Mund të mendoni se jeta juaj do të ishte më e lehtë dhe më e lumtur nëse do të kishit shënuar më shumë pikë në një test të inteligjencës. Megjithatë, nuk është as pak e vërtetë, pasi inteligjenca e lartë mund të shndrohet shumë shpejt edhe në mallkim. Për të kaluar kështu në pikën tonë të parë, më shumë mendoni se sa ndjeni. Ndonjëherë ka raste ku zemra ngatrohet me trurin dhe fillojnë zënkat e tyre me njëra tjetrën sa i përket diçka e shumë të rëndësishme. Kur një njeri është shumë inteligjent, mund të themi se logjikon më shumë se sa ndjen. Dhe mendojini vetë kaosin që mund të ndodhë kështu në trupin tuaj kur ju të logjikoni çdo gjë sakt dhe të mos ju lejojë të ndjeni. Ky problem është mjaft i zakonshëm për sa i përket njerëzve të mençur. Personat më pak të artikuluar përpiqen të largojnë ndjenjat e këqija përmes forcës fizike. Bërtasin, godasin, vrapojnë. Por kur njerëzit e mençur përpiqen të largojnë ndjenjat e këqija përmes fjalëve, ato përfundojnë me të njëjtat ndjenja që i kanë pasur. Në pikën tonë të dytë, mundet që asnjëherë mos ja dini vlerën punës së vështirë. Ndonjëherë njerëzit të cilët janë shumë inteligjent kanë një kaos në trurin e tyre sa i përket diçkaje shumë të rëndësishme. Marrëdhënies së tij me suksesin dhe punën e pavarur, të punuarit shumë, të punuarit pak, por nga ana tjetër edhe me shumë zjuarse. Mbetet këtu një kleçk që vlen për t'u diskutuar. Një numër i madh i njerëzve tregojnë se si njerëzit inteligjent kanë tjesin se çdo punë mund t'ja hedhin me më pak punë se kolegët. Por një nivel i lartë i inteligjencës nuk shpin direkt tek suksesi, dhe njerëzit me inteligjencë të lartë munden që asnjëherë të mos e zhvillojnë këngullësinë që nevojitet për të shënuar sukses. Në pikën tonë të tretë, marrëdhënia e inteligjencës me të qenurit i shoqërueshëm. Ndonjëherë të qenurit shumë inteligjent apo shumë i mençur thënë më shqip na bën që të kuptojmë shumë gjëra në jetë dhe na bën të kemi një shoqëri të pakët. E ndonjëherë është shumë e vështirë që të gjesh miq real apo të gjesh vërtet miq. Çfarë sjell një gjë shumë të rëndësishme të ngeleni me një shok gjithsej në jetën tuaj, por ama që ja vlen sepse kjo ka anët e saj pozitive, sepse më mirë dikë që vërtet të do sesa shumë miq që nuk të duan apo nuk janë aty për ty, por nga ana tjetër ju lë të jeni më pak të shoqërueshëm. Pra, themi se kemi treguar tre anët, le të themi negative në thonjza të qenurit inteligjent, sepse pas çdo të mirë ka edhe një të keqe që vjen nga pasme, sa duket ky është rasti perfekt për ta idealizuar këtë gjë. Urojmë të kemi kënaqur sa të pak me këto informacione. Kemi kuptuar kështu se kush janë vendet më inteligjente në botë, duke krahasuar kështu ndoshta edhe IQ-n e personave të cilët jetojnë në këto vende të botës, e nga ana tjetër treguam edhe tre anët e të qenurit inteligjent që nuk na bëjnë edhe aq mirë në shëndetin tonë. Rikthehemi sërish me të tjera gjëra shumë interesante në Next.